Më shumë se 24 orë luftë me flakët, është kjo panorama që të ofron ditën e sotme mali i Shëngjinit në zonën e Ranës së Hedhun, ku ditën e djeshme pati situatën më kritike për shkak të erës së fortë. Zjarri u përhap me një herë. Era e fortë favorizoi flakët duke bërë që të përhapen me një herë edhe për shkak të bimësisë së madhe në zonë ku u rrezikuan seriozisht ky blok banimi e po ashtu edhe banesa që ndodheshin në anë të rrugës. Kurëm dhe në qarë ore kanë qenë flakët aktive? E kanë normalizu shpet, fakt, vetëm kanë qenë ca kërtësojt dvegje, sepse ato s'kishin problem me marë flakë. Më ndryshet gjarë se mos merë natës, se kam i denë. Asi që tjetër. Jemi tre mram, kaq. Ka ardhej është e shpijo goti kërët. Kemi hallë kalemaj për vetës. I nërës prej shtetit që e fikon, se për zotën tre netë s'kena fjetë. Për kush nuk e ka pritë, as nuk e ka menu për para se do të kishtë e kësi situatë, po shka të bëjmë. Prej ma të keshës do të bëhet e mira. Po, sot ju besoj keni parë banesën, si duket situata krasuar me dy ditë më parë? Po situata duket ma qetë, ama akoma ka dymë. Ky është mali që mbrëmjen e djeshme pati disa vatra të tjera aktive zjarri ku rrezikohej Kisha Katolike e Shëngjinit e po ashtu edhe një njësi akomoduese. Ditën e sotme po angazhohen qindra forca të armatosura për të dalë në mal për të bërë të mundur neutralizimin e plot të vatrave të vogla të zjarrit. Zjarri po ashtu përshkallëzoi edhe në këtë zonë tjetër të malit në Shëngjin, ku ishte shumë pranë cisternave të gazit, por fatmirësisht dhe gatishmëria e menjëhershme e forcave zjarfikse e ndërhyrja nga ajri bëri të mundur lokalizimin e plot të vatrave të zjarrit. Për Top Channel, nga Shëngjini, Brigjilda Deda.